përshëndetje të shumë të rëma fësë një vijonim dhe ore sot do në me lu Hello Neighbor për saljojna se ta shë kënë kuptu këtë dhe në fond ju pëse edhe që ta shë edhe që tërë për këtë të kënë kuptu këtë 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 shuk ari saljo ha veç shuk ole veç pak shuk Shuk 8% Shuk Vesh pak Dhe sa ti sa loja loja Vesh pak shuk Që shuk Hane në 33 Ua në Oh Në preka Presim Gjethë dhe me prit Aj, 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 aj 4-4, 4-7 Aj, më sëmba, 4-7, 4-8 Këtër të nëmpe Haq Vetë luja që është të shukin së luat Jo Dë Dë me subscribe Ba ma shumë dymë buët ha momen Ba ka kani ba grani e në e të ratani Hale Hop 73 Gjithë shukur se shumë Të i salju Shpetin saljuet Uop Të mushi me di që ajo t'i bë La Vot të Pajtash Qe goti, na vetë për qenë Install blockad shuk Spë në bënë zdi që do me prejk Tjof Uuu së shumë bloka për vajgore Hale zaro Install Installing Edhe Goal Opan Qe preko Ja nesëm ljojes Kukuk umnik upomnik Vajgore Tre minuta dhe sa të installim kaj Nërë Zaja shuk është Në është e ndriti shuk që ka qitë Uhime na i kën Qe Ta shuk shpejt e shpejt për kryna Hajde Guri Guri Dhe më darë guri herë A, shoko marro, në me këshurë këtë letë në me jarë dullë, dhe rëgure. Qërë shokë? Ue, sërë! Ue, sërë! Ue, sërë vesat visharë! Që sërë e farë u këtë Që tash nuk i ikë Ikë Që tash nuk më letë Ta shpejtë, shpejtë i ikë më letë lëmatë Këpë Që ashtë Oh Ta shpejtë Shpejt e shpejt
Kaffee kriegen. Kaffee Sauce. Spreche da mal früh. Tja, da ist das. Schuck. Petitas. Come ora ne hai niente fare un co? Se qui sia hai come ora ne vuole bien e non so come ora curte voi update ciao badar ah ciao badar e aspetta un po' se aspetta un po' mi salu uffa da co Sok volt tudnosom kan nyikni, her! Mire, mir! Anka a re, próbáljuk arra. Köszös faruka. Új sia. Tások, próbál meg külül hűhéni, tások, tőle. Kukú van annyi! Tások, próbál meg dikost, nincs elsz. Потугно шок. Потугно. Кеми прикасаки, а? Я морам Чельсен. Тя ноли зонен. Хоша штрисно. Опа, опа. What the fuck? Eta, hieske nem ebből öreg leoma, hies! Hies, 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 hies! Hieske nem ebből. Vagy öreg leoma ilyen privát? Szia, öreg leoma nem privát. Rick Fers! Adé! Csillatás, Celsius, kto? Jók tanul meg. Ajde, társ. Ikom, kerej te van szó sok lőve, kerej, kerej, kerej. Tehát sok nem webó optéd, de azt a labbar. Most hogy na. Tre, dő, Nyo! Csaró! What the fuck? Ez csarsz, csarsz, csarsz. Ék, ék. Jú, bocs, tudod mi hi. Tájá csillá... Werner. Csaba sok kréte kapcsú lőtse. Csaba, csak te! Sokféle egyéb szeg... Nézd, az kapva a videó, mikor csináljuk kata a kerejt, posztik a száz kapaszt, te fontos szeg a csinálj, akkor lúpak te, te akkor visszálljuk a telefon vlótem, akkor lú, akkor zvonjuk a letás, akkor lúj. Kupaska, jaj, budolja, bre! Cső, tehát... Cse pas minuta si la tua qui. Pas minuta boh ma. Vuoi tu me ne hai tenne se sahat. Vuoi c'è. Shkak dei. Cse vede shok shok li lo yon. Cse. A pa che pure. Spawn bombe Bob te i czerna szokcie i chat crate pu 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 haiku pre update yes yes juk to kto kto juk to i są to sad numera Nos, ott egy zsibbó.
Būt šitopo davko. Susimėt 2 metram vaitin. Yes. Jei. Nepikni baigėt. Oho, ble. Šiuo metelė žadė buvo. Helon. Jek reikrat. Alait. Šiušu. Čia. Čia. Šis. Šis. Daj video tjetër. Erdo prej. Ajde. Ajde, maš pejtë. Opa, šuj da me. Lemol, lemol, lemol. Ajde ti, blazovački. Levandovski, blažikovski. Ono, diper bajem, diper, ajde. To što se jer, hihihi. Šuk, šuk, škuni ko men. Šuš bi aljot, emre neku i šis. Šuš bi aljot emre. Što? Ah, reka, čuš dalje šuk. Već, čuš koliko vete. Tragonin šfar emre mi aljot. Nëse të një me vazhdo të 1 miliard a lojka, ha momen. 48-48% e kam. Seri të zas, bashkëpunim. Je, je. Ko me shku pej Petrovice. Në shku të rënë Turqi. Ko shka veç për një bashkëpunim. Punim. A moment. Gjosht e kotër. Gjosht e shtot. Buhe nejse gjosht e shtot. O ku ku 12 minuta. Hajde edhe 3 minuta se nuk më ban. Ku ku. O të ndërë si të mundë. Po shka një makadole, sa një sa dë më bu shuk një sekundë. Ma mirë shkonë. Një ditë më konë një minutë, a ura so. Dita vjetë. A, minuti. Ja, minuti një për mena. Edhe... ora i vjen muj 7 muj 7 muj hej 7 minuta 7 muj po shbëmbe 7 muj be ha qe hajdi sholo ben hajde s'ko më mbu ti su mbën kini me po kini me po su mbën. Gjithë ku jam të bu video, so ma, kini me po. Hajde, bo, hajde, bo. O, po, o, yes. O, yes. O, s'pja ma zhojnë ave që kështu në që në bënë. Ma dhe imë veth, unë e të pedi. Mus pun këtha për e fillojme dhe zdiq. 14 minuta. Ma shpejt, ma shpejt. Ma shpejt. O, hajde. O, oj, nëll. Oj, nëll, ne. Vesh pak të këshyri shpinë e faru këtë. E. Që nëll që e lijatë shruk. Ha moment. Që? Opa. Në për shërgjonën. Që në bërë? Shumë për sërëri me për mëse ju ka përqime sërëri me bu like, share, comment, subscribe edhe shumë e në video e rovës tëngë tëngë bye.